Përshëndetje shikues të nderuar. Unë jam Petrit Kryeziu dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Të entën në gjykatën themelore të PE-s u shpall aktgjykimi ndaj ish-prokurorit të prokurorisë speciale, një herit kreut të Task Forcës antikorrupsion Nazmi Mustafi, i cili akuzohej për 2 vepra penale të shpërdorimit të detyrës zyrtare dhe autorizimit, si dhe për armbajtje pa leje. Pas një viti gjykim, Nazmi Mustafi u shpall fajtor dhe u dënua me 5 vjet burg. Gjatë kësaj kohe të qëndrimit prapa grilave, ai detyrohet të paguaj edhe 10.000 euro gjob. Fajtoru shpallën edhe 3 të akuzuarit tjerë, Xhelal e Reshat Xherka, si dhe Mirela Ndoci. Mirë po fillimisht, ju ftoj të ndiqni një reportazh me përmbledhje të këtij rasti. Përfshirja e tij në shumë prej rasteve specifike, përfshir këtu arrestimin e ish-guvernatorit të Bankës Qendrore Hashim Rexhepi dhe emërimi i tij në krye të Task Forcës kundër korrupsionit, e kishin bërë ish-prokurorin special Nazmi Mustafi, njëri ndër prokurorët më në zë në vend. Mustafi, i cili u arrestua me 2 prill 2012, u hetua nga prokurori ndërkombëtar Cezary Michalzchuk, i cili në aktakuzën e tij pretendon se Mustafi përmes personave të tjerë kishte kërkuar shuma të ndryshme të parave që t'i pushonte hetimet ndaj tyre. Sipas aktakuzës, në rastin e parë Mustafi kishte bashkëpunuar me 2 të pandehurit, Xhelal dhe Reshat Xherka, të cilët i kishin kërkuar pashkmirashit 50.000 euro në emër të prokurorit Mustafi. Hetimet e prokurorit Michalzchuk rezultuan me nxjerrjen e konkludimit se ish-prokurori Mustafi dhe vëllezëri Xherka nga pashkmirashi kishin arritur të zhvasin 30.250 euro, me qëllim mbylljen e hetimeve. Mirashi atkoh ishte duke u hetuar nga prokurori Mustafi me dyshimet se kishte shpërdorur detyrën zyrtare, ndërsa ishte likuidator i bankës kreditore në Gjakov. Ish-prokurori special Mustafi, sipas aktakuzës, pasi që e kishte kuptuar se ndaj Mirashit kishte dyshime të bazuara, ishte marrë vesh me vëllezërit Xherka që ta kontaktojnë Mirashin dhe t'i kërkojnë 50.000 euro, të cilat duheshin të shfrytëzoheshin për shërimin e djalit të sëmurë të Mustafit. Siç pretendon akuza, vëllezërit Xherka u takuan me Mirashin për herë të parë në gusht të 2012-s, në zonën e Çabratit në Gjakov, ku i kishin rrëfyer Mirashit për kallëzimin penal ndaj tij në lidhje me bankën kreditore. Disa ditë më pas, ish-prokurori Mustafi e kishte udhëzuar stafin e tij që ta ftoni përmes telefonit Mirashin në zyrën e tij me kërkesë që të ofrojë prova kundër ish-guvernatorit Hashim Rexhepi. Ndërsa në një takim tjetër, prokurori Mustafi i kishte thënë Mirashit se nuk e kishte arrestuar atë për shkak se i njehinin vëllezërit Xherka. Mirë po dhe përkundër pagesës së 23.000 eurove, të cilat Mirashi i kishte dorëzuar tek vëllezërit Xherka, në 24 shkurt 2011, Nazmi Mustafi lëshon vendimin për fillimin e hetimeve kundër Mirashit dhe Meridian Kuklecit. Me urdhër të Mustafit, Mirashi arrestohet me 28 shkurt, ndërsa për të gjykata cakton masën e arrestit shtëpiak. Nga aty, sipas aktakuzës, Mirashi kërkon ndihmën e vëllezërve Xherka, të cilët më 10 mars kërkojnë edhe 5.000 euro të tjera. Dorëzimi i këtyre parave sipas aktakuzës ishte bërë pas kontaktit që Mirashi e kishte me policinë e Kosovës. Ndërsa pas pagesës së parave, prokurori Mustafi kishte kërkuar ndërprerjen e arrestit shtëpiak për Mirashin. Pjesë e rëndësishme e aktakuzës së prokurorit janë edhe kontakte telefonike sipas të cilave del se Nazmi Mustafi i kishte thirrur 114 herë vëllezërit Xherka dhe u kishte dërguar 7 SMS atyre, ndërsa vëllezërit Xherka e kishin thirrur 72 herë dhe i kishin dërguar 33 SMS Mustafi. Përpos kësaj, Nazmi Mustafi akuzohet se në bashkëkryerje me Mirela Ndocin, e akuzuara tjetër në këtë çështje, kishin arritur të merrnin në shumë të pacaktuar parash nga të dyshuarit Vullnet Latifi, Albert Lumezi, Lavdim Koshtova dhe Afrim Govori, të cilët ishin duke u hetuar nga prokurori Mustafi. Në aktakuzë thuhet se më 11 shtator 2019, ish-prokurori Mustafi e kishte takuar miken e tij Mirela Ndoci, me që Mustafi i kishte informatat për pretendimet ndaj zyrtarëve të bankave. Ai këto informata i kishte zbuluar tek Mirela Ndoci, duke i kërkuar asaj që t'u bëj propozim të pandehurve që të japin para në kompenzim të mbylljes së hetimeve. Sipas aktakuzës, pasi që të dyshuarit kishin refuzuar pagesën, ata e kishin paraqitur rastin në polici, me pretendimin se prokurori po tentonte që të hakmerrej ndaj tyre me nisjen e hetimeve. Të gjitha këto pretendime të prokurorit ndaj Nazmi Mustafit dhe të tjerëve u vërtetuan nga gjykata. Me aktgjykimin e shpallur më 23 maj 2013, gjykata e gjeti fajtor Nazmi Mustafin për 3 vepra penale,
duke dënuar me 5 vite burgim dhe 10.000 euro gjobë. Të fajshëm u shpallën edhe vëllezërit Xhelal dhe Rashat Zherka, të cilët u dënuan me nga 4 vite burgim dhe me nga 10.000 euro gjobë, ndërsa akuzuara tjetër Mirela Ndoci u dënua me 6 muaj burgim dhe 10.000 euro gjobë. Sipas vendimit të gjykatës, Mustafi dhe 2 vëllezërit Zherka do qëndrojnë në paraburgim deri në një vendim tjetër, ndërsa e pandehur Ndoci u la e lirë deri në plot fuqishmërinë e aktgjykimit. Shikues të nderuar, pas shpalljes së aktgjykimit, të akuzuarit mohuan të gjitha veprat penale për të cilat gjykata mori aktgjykim dënues. Madje zotri Mustafi tha se i gjithë ky proces gjyqësor ka qenë i montuar nga persona me ndikim të madh në sistemin prokurorial të Kosovës. Çështja kryesore të cilën Mustafi e përmendi pas gjykimit ishte konflikti i tij me kryeprokurorin e apelit Aleksandër Lumezi. Kjo çështje ishte diskutuar edhe gjatë shqyrtimeve gjyqësore. Sipas proces verbalit të gjykatës, e tërë kjo çështje ishte iniciuar për faktin se njëri nga të hetuarit e Mustafit ishte i vëllai i prokurorit Lumezi. Gjatë dëshmisë së tij në gjykatë, prokurori Lumezi kishte thënë se nga vëllai i tij kishte kuptuar se ai ishte në presion nga Mustafi, ndërsa nga ana tjetër, Mustafi kishte deklaruar se kishte takuar Lumezin në Çaklavic në restorant Molla e Kuqe. Dhe aty, Lumezi kishte kërkuar që ta hudh poshtë akuzën kundër vëllait të tij. Po ashtu Mustafi gjatë dëshmisë së tij në gjykatë kishte thënë se në korrekt të vitit 2011, Aleksandër Lumezi dhe 2 persona të tjerë e kishin vizituar atë në shtëpi, duke kërkuar që të hedh akuzën kundër Albert Lumezit. Kjo akuzë ishte mohuar në tërësi nga prokurori Aleksandër Lumezi. Mustafi i ripërsëriti këto akuza pak minuta pas shpalljes së aktgjykimit. Në Mustafi, si vlerësoni vendimin e gjykatës? Thashe thëna dhe montimi i hajnave, ne tjetojnë i hajna. Për kënd e keni fjalën? S'ka drejtësi këtu, dihet kush është u prapavi. Kush është? Dihen kush janë ata. A mund na tregoni emra? Emrat dihen emrat kush janë. Prej Lumezit, Aleksandër Lumezit që ka mbrojt vllavin e vet, Ismet Kabashi. Mirë po dele vërteta në çështë. Po bashkëpunuesi i tyre është. Keni thënë që keni qenë shantazhuar prej kujt? Po, prej të gjithë. Cili prokurori vartë shtëpia? Ai ka ardhur në gjithë më është kërcënu. Për çka? Me 3 vet. Me ajek landën e vllavit vet. Pas deklaratave publike të Nazmi Mustafit në gjykatore, ne kontaktuam me kryeprokurorin e prokurorisë së apelit Aleksandër Lumezi. Lumezi nuk pranoi të prononcohet. Ai na tha: "Nuk dëshiroj të merrem me thashëthëmet e Nazmi Mustafit. Gjykata tashmë ka marrë vendim për të." Për akuzat e prokurorit Mustafi, kontaktuam edhe me vllaun e kryeprokurorit Aleksandër Lumezi, Albert Lumezin. Ai nuk pranoi të deklarohet për këtë çështje, me arsyetimin se çfarë ka pasur të thotë e ka thënë në gjykatore. Të njëjtin mendim e ndau edhe kryeprokurori i shtetit Ismet Kabashi. Unë nuk dëshiroj të komentoj vendimet e gjykatës e po ashtu nuk dëshiroj të komentoj as fjalët e Nazmi Mustafit. Ndërsa avokati Nazmi Mustafit Bajram Tmova na tha se ligji i alejon avokatit që të mos jetë prezent gjatë shpalljes së aktgjykimit. Për dallim nga avokati Tmova, mbrojtësit e të akuzuarve tjerë ishin prezent në gjykim dhe të njëjtit e kundërshtuan në tërësi vendimin e gjykatës themelore të PE-s të udhëhequr nga trupi gjykues i EULEX-it. Mbrojtja konsideron se ky vendim ishte shumë i rëndë. Sipas mbrojtjes, pas paraqitjes së ankesës, gjykata e apelit duhet ta shikojë këtë rast me një sy shumë më kritik. Nuk kemi kënaqur me vendimin e gjykatës. Kundër këtij aktgjykimi të zyrtar ankesë shkallës së dytë, konsideroj se klienti im është i papajshëm dhe nuk është argumentuar që ka kryer vepra penale. Kryekuput kemi të bëjmë me marrëdhënie civile juridike me kontratat që kanë marrë partua edhe nuk kanë marrë atë për veti, atë për Nazmi Mustafin për me liru prej paraburgimit. Kështu thuhet janë provat në gjallë. Unë po flas mbas provave. Jo ato që po më thë këtë mund. Vendimin e dëgjuar të rriut të gjykatës,
Pretendimet tona cilat I kemi paraqit, faktikisht gjykata nuk I mor parasysh. Mi po duhet të dim që kjo është vetëm gjykata themelore, është gjykata e shkallës parë, kështu që është e drejta ankesës nga ana jonë të paraqitet, kështu që me një fjalë popullore loja nuk ka përfundu, kështu që do të parashtrojmë ankesë dhe besojmë që shkalla e dytë do të na aprovojë. Nuk ka asnjë provë e cila vërteton se klienti im Gjela Zherka ka pranuar tolla nga dokush. Kjo mund të vërtetohet edhe nga shkresat e lëndës, se ai nuk ka marrë tolla nga askush. Kam paralajmëruar ankesën dhe prapë vazhdoj të pretendoj se nuk ka prova të mjaftueshme që të shpallet fajtore për atë dyshim, I cili nuk është argumentuar as në aspektin juridik, as faktik, as logjik, as e tjera. Po konsideroj që dispozitivi ka mund të jetë shumë më ndryshe, a mund të qëndrojë diçka tjetër, po jo kjo që e ka ndihmuar Nazmi Mustafin. Dhe për veprën penale të ndihmës nuk ka pas figurë të asaj vepre. Unë mendoj se deri me tani mjafton që janë shkatërruar jeta kësaj zojes dhe mendoj se veç ardhja në për këtë gjykatë që me shumë numër të madh gjykimet ka shkaktuar një shqetësim edhe në karrierën edhe në backgroundin e saj. Pres që shkalla e dytë përkatësi gjykata e apelit ta rregullojë këtë çështje dhe ta vëjë drejtësinë në vend. Kjo është ai qëndrimi si mbrojtës, por mendoj që në shkallë dytë nuk do të mund të kalojë sepse konsideroj se do të ketë një sy më kritik dhe profesional ta shoh atë akuzë dhe këtë gjykim që e presim ta shohim cilat do të jenë ato arsyeshmëria ligjore dhe juridike që do ta jep ky trup gjykuar. Unë mendoj që ka dënime shumë trauma. Mendoj që ka nështë edhe në ngjyrosje tjetër, për çka nuk duhet spekuloj. Por janë në vu pak në pyetje disa rivalitete të personave me influencë. Ta thamë edhe për publikun është. Janë në vy disa interesa në pyetje, sepse është vend potencial Kosova për përfitime, shpërlarje të tjera të parave. E dënuar Andoci pas shpalljes së aktgjykimit nuk deshej të komentojë vendimin e gjykatës. Andoci, se vlerësoni vendimin e gjykatës? Bashkëshortja e Mustafit, shumë e utuar nga vendimi I gjykatës, na tha se bashkëshortin e saj ka herë janë munduar që ta shkatrojnë. Aja na tha se Mustafi I di të gjitha, ndërsa vetë vendosi të zgjedh heshtjen. Pa šta bi mogla da kažem, velika greška je načinjena. Moj muž je prav, sud je načinio veliku grešku. Verovao je ljudima, kriminalcima, verovao je drugima. Nikada u životu nije prekršio zakon, nije uzeo ni cent od nikoga. To zna cijelo Kosovo, zna I sud, znaju svi. Kako je doneta ova odluka, ne znam. Nepravda velika. A ju ka folë në herë për kërcënimet apo shantazhet që ju kanë bërë? Da, moj muž imao je teške predmete, velike predmete, zamerao se sa mnogim ljudima koji su činili greške, koji su pravili kriminal na Kosovo, znaju svi to, ali eto, nepravda. Pravda nije pronađena kod mog muža, žao mi je, osuđen je greškom. Valjda će to nekad doći na vidjelo. Šta da kažem drugo, razočarana sam porad situacije koje znaju svi, porad svega toga, ne znam, nemam reći. Sve su ovo kuvali vjerovatno odavno pretili kao dok ne sahrane njega, dok ne unište njega. Uspjeli su u tome, svaka im čast, hvala vam svima vama što ste uspjeli da uništite jednog čovjeka koji je pošteno radio za ovo društvo. A keni kontaktu me avokatin, pse s'ka ardhur sot? Ne znam, nije mi to poznato zbog čega advokat nije došao. Razgovarat ću, zvaću ga sad, vidjet ću u čemu je problem. Nije mi poznato, nije nam javio da ne dolazi. A keni pagu? Da. E pse s'ka ardhur? Ne znam, pitajte njega. Pitat ću ga I ja, ali informaciju nemam sad. Shikues të nderuar, pas shpalljes së aktgjykimit, emisioni Drejtësia në Kosovë ka arritur të marrë prononcim nga prokurori I rastit, I cili ka zhvilluar hetimet dhe ka ngritur aktakuz për këtë rast. Prokurori na tha se ai e ka hetuar deri në detaje këtë lëndë,
dhe të gjitha pretendimet e tij janë vërtetuar nga ana e gjykatës. In 2008 and 2009, Kosovo police received two anonymous complaints that contained a number of allegations against several officials from the Kosovo banking system. One of the names on the list was the name of Hashim Redzepi, the then governor of the Central Bank of Kosovo. Also, several other officials from different commercial banks were mentioned in the allegations. Initially, the police started the investigation and they took preliminary steps in order to gather some materials. In 2010, the police report landed on the desk of the chief SPRK prosecutor, and then some prosecutors were assigned to review the police materials. Nazmi Mustafi in 2010 was the head of the anti-corruption task force, and in the middle of 2010 he simply took over all of the investigations, or most of the investigations, against these individuals from the banking sector of Kosovo. Then he started preliminary investigations in these cases from the prosecution side, but at some point, and we contained these allegations in the indictment and the court agreed with us, and then at that point he started using the information he had in his cases to simply benefit from it. One of the persons who was under investigation at that time, and this is again we are talking about 2010, was the person who was the former liquidator of the credit bank, Banca Creditore in Gjakova. His name was Pashk Mirashi. This person didn't know about the investigation, but he was approached by the friends of the then prosecutor Nazmi Mustafi, and these friends and Nazmi Mustafi wanted simply to extort money from him. This case reached EULEX in 2011. In October, Pashk Mirashi, the investigation against him was almost over, but during this investigation, the co-defendants, the name of Žerka, they approached him several times requesting money on behalf of Mr. Prosecutor. As I said, in October, Pashk Mirashi sent a complaint to EULEX, to the chief EULEX prosecutor, and since then EULEX started the investigation. In the complaint of Pashk Mirashi, we had the description of the whole extortion scheme orchestrated by prosecutor Mustafi, and the co-perpetrators were Jalal Žerka and Reshad Žerka, good friends of prosecutor Mustafi. And this is when the investigation started. A keni qenë për fillimit prokurorit që jeni marrë me rastin? Initially, the case was assigned to me. At that time, I was a prosecutor in prison. Also, another prosecutor was assigned to this case by the order of the chief EULEX prosecutor, as envisaged by the law. Në atë kohë e keni njohur prokurorin Mustafi? Not at all. Not at all. The first moment I met prosecutor Mustafi personally was the moment when I interviewed Mr. Mustafi in April 2012. Ishte kjo para arrestimit apo pas arrestimit ti? It was shortly after he was arrested. He was detained by the court order, and then we organized his interview in the premises of the prosecution office in Peja. So this was the first moment when I met Mr. Mustafi and I had the chance to ask him questions in relation to this case. Pa, mundim na tregu sa para I ka marrë zoti Mustafi prej tërë kësaj, prej tërë këtij keqpërdorimi që po thuhet se e ka bërë. This is the common misunderstanding about this case. We didn't allege that Mr. Mustafi collected any money. The allegations are that Mr. Mustafi had a lot of information in the investigations he conducted against the Mr. Pashk Mirashi and also 3 other individuals, because this case had not only one thread, namely the thread in which Pashk Mirashi was a victim.
but also another threat against three other banking officials. The allegations, just to make it very clear, the allegations were that Mr. Mustafi abused his position and authority as a prosecutor of the Special Prosecution Office. He started investigations against a number of individuals, so Mr. Mirashi and 3 banking officials. He shared this information with his co-perpetrators, Zherka brothers, Jalal and Reshad, and also the last defendant, Mira Andoci, and he used these persons as intermediaries. He simply sent them to Mr. Pashmirash and these 3 other victims respectively, telling them, convey the message that I'll help them in the investigations if they pay some money. We didn't prove that Mr. Nazmi Mustafi has ever taken any money from them. The money was extorted. These people, the victims, paid the money to the brothers, Reshad and Jalal Zherka, and to the 4 defendant Mira Andoci, but we couldn't prove that the money reached the prosecutor. If we could have proven that the money reached the prosecutor, Nazmi Mustafi would have been charged differently for passive corruption, taking bribes. Pra nuk është vërtetuar që zoti Mustafi ka marrë para. It has never been proven, and that's why he hasn't been charged with passive corruption. We tried to verify all versions of events, the witnesses, and also from other sources we had that Mr. Prosecutor could have pocketed some money that was given to his co-defendants, but we couldn't prove this issue. So this case was about the abuse of position official position by Mr. Nazmi Mustafi, and by his abuse of position, he enabled 3 other persons to extort the money from the injured parties. Përmend më herët edhe emra si ish-guvernatori i bankës Hashim Regjepi dhe shumë emra tjerë që kanë qenë tuaj tupi zotit Mustafit. A ju kanë ofruar oferta të tilla edhe këtyre personave? The whole story was that the case of Hashim Regjepi was only, for our case, a collateral issue. The name of Hashim Regjepi surfaced only on one occasion. Pashk Mirashi, the injured party in this case, was simply invited by the prosecutor Mustafi. And Prosecutor Mustafi told Pashk Mirashi to cooperate in the case of Hashim Regjepi. According to the evidence, Nazmi Mustafi simply urged Pashk Mirashi to give evidence against Hashim Regjepi in return for sorting out his case, the case of Pashk Mirashi. Edhe cila ka qenë përgjigjja e Pashk Mirashit? A ka dhënë ai prova për Hashim Regjepin? Pashk Mirashi didn't have anything to offer, and he made it clear during the first interview, informal conversation rather, with Prosecutor Nazmi Mustafi. He simply said, Mr. Prosecutor, I'm really very sorry. I cannot help you. If I had any evidence, as a decent citizen, I would share this evidence with you. But I don't have any evidence to offer, either in favor of Mr. Hashim Regjepi or against Mr. Hashim Regjepi. So please don't try to request something which I do not know. Jam përmend shumë ka pasur përgjime telefonave dhe të mesazheve. Është përmend gjykatore përmbajtja e mesazheve, po nuk është bërë publike. Çka përmend mesazhet që janë në komunikim mes pandehurve dhe prokurorit Mustafi? The most important issue was that we had 2 different communications that we intercepted, or even 3 different types of communications. So we had the SMS messages exchanged by, respectively, Nazmi Mustafi and his co-perpetrators, brothers Zherka, and the SMS messages exchanged between brothers Zherka and Pashk Mirashi. Second, we had a number of data from phone metering, which means we simply gathered the information from telecommunication operators on the dates and times of connections between the parties, between the persons involved. 3, at some point we also intercepted some phone conversations. These conversations, again, were never directly between Pashk Mirashi and Nazmi Mustafi. Always the intermediaries were brothers Zherka.
Very often it was something like Mr. Mustafi calling or sending a text to one of the brothers, whereas the other brother was contacting Mirashi. The communication in the opposite direction was like Mirashi was sending or calling one of the brothers, and the other brother was calling or sending texts to Mirashi. We believe, and the court agreed with us today, that this was part of this plan, never to contact Mirashi directly by the prosecutor. Intelligent issue, but Mr. Nazmi Mustafi is an intelligent man. Çka kanë përmbajtur to mesazhe? I cannot precisely tell you because there are plenty of SMS messages. We are talking about hundreds of communications between all the people involved. What is really striking about it is that before Željka brothers, the defendants, approached Mirashi, before that, there were no communications between Željka brothers and Mirashi. Very little communication between Nazmi Mustafi and brother Željka. The moment brother Željka came to Mirashi with the information from the prosecutor, the communication started very dynamically between all the parties involved. So beforehand, nothing, or very little. Later on, hundreds of communications. There is also a crucial issue about this case because around the time Mirashi was about to be released from house detention, there were several conversations between the parties involved, and we have it precisely in the minutes that they were talking about the information from the prosecutors, actions taken by the prosecutors, requests conveyed by Mirashi to the prosecutor via Željka brothers, and vice versa. Strong evidence, I would say. Gjatë gjithë shqyrtimeve gjyqësore, zoti Mustafi dhe të akuzuarit e tjerë nuk e kanë pranuar fajësinë për këto që pretendon prokuroria. Çu shpjegoni ju këto? As a prosecutor, I try to collect all the evidence, irrespective of what the parties said. It is a good right of every defendant in every democratic country to simply remain silent and to defend himself or herself in silence. They simply chose to do that. In the investigation, they gave evidence in court. Nazmi Mustafi decided not to answer any questions, decided not to tell anything. Same with one of the Željka brothers. Also, the fourth defendant, Milan Doci, also decided to plead not guilty and remain silent. It's their good right. So that's their right as defendants. Po flasim që Nazmi Mustafi nuk ka folur në seancë gjyqësore, po ai sot I ka dhënë disa deklarata pasi që është dënuar edhe e ka thujt hetimin ndikum. The problem is that during the trial, no influence has ever been mentioned in a precise way. Every person can make allegations against the prosecutor, against the judges, against the police, that the state officials have been biased against an individual, but they should offer some proof, some evidence. These were just bare allegations. If the defendants shout at the judge, if the defendants shout at the prosecutor, I don't know. This is not a serious behavior. They never mentioned any evidence behind these allegations. They are allegations. Sot zoti Mustafi para kamerave tona e ka përmend emrin e kryeprokurorit Ismet Kabashi dhe atë Aleksandër Lumnezit si persona që kanë ndikuar hetimin e tij dhe çumin e tij në burg. A ka pas diçka më herët për këtyre deklaratave të Mustafit? A dini ju për to? I know absolutely nothing about this. On this case, I've never met with Mr. Kabashi. Alexander Lumezi was one of our witnesses. He simply gave evidence in the capacity of a witness, not as an official person of any sort. And his evidence was simply corroborated by the evidence we obtained from other witnesses. Cila ka qenë arsyeja që ai është marrë në pyetje?
He was simply the brother of one of the previous in the cases conducted by Mr. Nazmi Mustafi. This person was one of those who was approached by the defendant Mira Ndotsi. She was sent by Mr. Prosecutor, Mr. Nazmi Mustafi, with an offer to terminate the investigation against Mr. Lumezi, Albert Lumezi in this case, and two other banking officials in exchange for an unspecified sum of money. Mr. Alexander Lumezi was just a brother of Albert Lumezi, who had some important information about a certain period of time. Not a very important witness, but we wanted to simply highlight the case from all possible angles. I cannot think of any word of either Mr. Kabashi or Mr. Lumezi that could even have any kind of influential nature in this case. Pa, ka përmendur zotri Lumezi ndonjëherë që është takuar me prokurorin Mustafi për çështjen e vllaut të tij. I cannot recall this issue. It was, even if this was the case, it was not important for this investigation. Right now I don't remember it. Many things have been said during this trial of a lot of relevance. Plenty of things were not relevant at all. I don't simply recall such a Po e thon këto për shkak se zoti Mustafi gjatë deklarimit të tij ka deklaruar se zoti Lumezi ka takuar ato në shtëpinë e tij dhe i ka kërkuar që t'i mbyllë hetimet për vllaun e tij. Perhaps something like this was said during the trial, but again, Mr. Mustafi during this trial has made a number of allegations, but he should really produce some evidence. Well, the defendants could say many things, but if there is no evidence to support it, these are just empty words. So I don't remember that whether during the trial he offered any evidence. During the whole trial, he proposed only one witness, really, and this witness didn't give any evidence of such a sort. Mirë, a dini çka ka ndodhur me hetimet për cilat ka qenë të zhvillu zoti Mustafi për fshirë të hetimet për vllaun e kryeprokurorit Lumezi, poshtu Pashkmirashit? There were two investigations going on against Pashkmirashi. One of the investigations was terminated later on by the prosecutor, Kosovo prosecutor, who took over this case from Nazmi Mustafi. It was terminated for the lack of evidence. The other case was indicted by Mr. Mustafi back in 2011, and this indictment was confirmed by the court in 2012. I don't remember the precise date of the confirmation of this indictment. Right now the case is in court, but as far as I know, not a single session has been convened by the court. So the case is somehow in the limbo. In relation to the other cases, I don't know. One of the cases I think was also terminated for the lack of evidence. The other one could be still in the investigative stage, if not preliminary. I think it's the investigative stage still. Pas vendimit që sot e ka marrë gjykata, ka vendosur me caktu para burgimi për Nazmi Mustafin dhe të tjerë. Cili është komenti juaj? Ne dimë që ju s'keni kërku para burgimin për ta. First of all, I would like to underline that the court has found all the defendants guilty as charged, which simply means that the court has fully agreed with the prosecution. The penalties that were imposed on the defendants, namely 5 years in prison for Nazmi Mustafi and 10,000 euros of a fine. On Brother Zherka, 4 years in prison and 10,000 euros of a fine. And Mira Ndotsi, 6 months in prison and 10,000 euros fine, are, I would say, appropriate sentences, appropriate penalties for such a case involving a top-level prosecution official. On the issue of the detention or remand that the court administered in relation to Nazmi Mustafi and the Zherka brothers, the defendants,
I would say that it was the decision of the court, but I assess this decision as a reasonable one, because we've got the situation that all three defendants were sentenced to jail long term, I would say, because this is really, for such a case, for white-collar crime, these levels of penalties are really high. So there is a risk of flight. The evidence is strong. So I would say that perhaps the appeal court, even if the judgment is appealed, could agree with us. So there is a chance. That's how I assess the evidentiary strength of the case. So the risk of flight was the reason why the court decided to detain three defendants on bail, on detention. Detain them on remand, sorry. Po sa ka ndiku vendimi i sotëm në besueshmërinë ndaj prokurorisë të Kosovës? Nazmi Mustafi ka qenë shefi Task Forcës kundër korrupsionit, arrestimi dhe dënimi i tij nuk është imazh i mirë për prokurorinë e vendit. I disagree with that for one reason, because take a look at this case from a different point of view. Of course, one of the prosecutors seems to be, or has been found, a black sheep in the prosecution. But also the mechanism that eliminates such people from the prosecution has worked properly. So I would say that every profession has got good people and people who are perceived, or who are rotten apples. If the clearing mechanism functions correctly, as I believe it has functioned in this case, I would say the picture is quite positive, really. Po delja e zezë apo molla e kalbër, siç po e quhni ju, është dashur mu eliminu prej prokurorëve të EULEX-it, jo prej vendorëve. We have to remember that the EULEX prosecution is embedded or forms part of Kosovo prosecution service. It is envisaged by the law, so technically we shouldn't really make this distinction between the EULEX prosecution and local prosecution, as you put it. So I would say that the Kosovo prosecution clearing mechanism has functioned very, very well. But let me also add one more thing about this cooperation, or this Kosovo versus EULEX aspect of the case. On this case, I have worked exclusively with Kosovo police. And what I have to say is that Kosovo police have done a magnificent job in this case. They executed everything I told them very quickly, efficiently, and I have to say that the job of the Kosovo police, in this case, definitely, must be commended. They did a very good job, I have to say, very good job. Po më intereson me ditë çu jeni ndikur keni qenë seancë gjyqësore para një kolegu prokuror. The issue is that if you deal with a person whom you perceive as a guy who has committed offenses, he's simply a person who's a criminal. So of course he was a prosecutor, but he used his position to extort money from some people. So the only thing I can say about this is that if a person is a criminal, irrespective of the office and irrespective of the context, the professional context, that he could be my colleague if we had known each other, such a person deserves a trial, if necessary, if proven, a punishment. And I feel that the justice has simply been done in this case. That is my personal as well as professional feeling right now. Zoti Mustafi sot ka lansuar akuza se rasti është montu. A ka mundësi me pas hetime të reja pas këtyre deklaratave? Qofse vërtetohet që dikush e ka montuar rastin ndaj zotit Mustafi? Ose nëse ka bazë që është montuar rastin ndaj tij? If he has some evidence or some concrete information about any setup, in this case or another case against him, he could of course
file a criminal report to the Kosovo police or to the prosecution to investigate the case, to gather evidence. But as I have mentioned, during all those months, he has never given us any concrete or solid or substantive information about alleged setup. I was accused several times in court by Mr. Mustafi I was accused of orchestrating such a setup also. I don't know, this was maybe the strategy that Mr. Mustafi has decided to adopt in his case. It's simply not true what he alleges. If this is true, he should give some evidence, but he has never given any evidence in relation to that. Aja është dhënë mundësia me ofru dëshmi. From the first interview by myself, back in April 2012, he was fully aware of his rights to propose evidence to be adduced by me during the investigation. Also, before the court, he was given several times a chance to propose evidence to be administered by the court in relation to any possible setup or frame-up. He has never produced any evidence. Of course, he was throwing some allegations at some people, but there was no substance behind it. Of course, the defendant can say whatever he or she likes, but he should, or in this case, Mr. Mustafi, should have given any substance. What we all heard were just general allegations. General allegations. It is a setup. But why? Who orchestrated that setup concretely? And what is the evidence, or what could be the evidence, to support such allegations? They've never been given. The reasons, the evidence, the proposed evidence, the concrete circumstances have never been given by Mr. Mustafi. So right now I'm surprised that again he's alleging such things. Tasha do të më hetu prap to akuza. Which allegations? That Mr. Kabashi or somebody else orchestrated some setup, but which setup? The story is about this case, and the court today has shared my opinion on this issue. The story is that the evidence against Mr. Mustafi in this case was strong. What I tried to do during the investigation was to shed light on his case from as many angles as possible. When Pashk Mirashi first came to my office and he was interviewed, just to myself, I tried not to believe his story. That's why we started to collect the evidence to corroborate his version or to refute it completely. Because initially it sounded impossible what this guy was telling us. So we started collecting the evidence from different sources. We started interviewing other witnesses. And all of his words were corroborated, were simply true. So this case is not based on any unreliable information or sources. It's based on solid evidence in the form of witness interviews, to some extent also defendants' statements, which were quite confusing, and they also made some allegations against themselves or each other. But also it was corroborated by, as we mentioned, phone data and other evidence. So this case was not based on allegations whatsoever. It was based on solid and strong evidence. And I believe this was the reason why the court today has shared the prosecution view on this case in its entirety. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për rastin e ish-shefit të Task Forcës antikorrupsion, i cili përfundoi me aktgjykim dënues për vepër penale të shpërdorimit të detyrës zyrtare dhe autorizimit. Në vazhdim ju lëmë një rast të shkurorëzimit të suksesshëm të kryer nga gjykata themelore e Prishtinës. Rasti për të cilin sonte do flasim është zgjidhur në gjykatën themelore të Prishtinës. Procesi zgjidhjes së kësaj lënde nuk i ka marrë gjykatësit të lëndës më shumë se një ditë kohë. E drejta e martesës, por edhe ajo e shkurorëzimit në Kosovë rregullohet me ligjin mbi familjen. Sipas nenit 14 të këtij ligji, martesa është bashkësi e regjistruar ligjërisht në mes dy personave të sekseve të ndryshme, me anë të së cilës
ata ligjërisht vendosin që të jetojnë së bashku me qëllim të krijimit të familjes. Ligji po ashtu ka parapara dhe mundësi të zgjidhjes së kësaj lidhje. Gjyqtari Nehat Idrizi na i ka shpjeguar format e zgjidhjes së martesës. Zgjidhja e martesës bëhet në dy forma. Njëra është anulimi i martesës dhe forma e dytë është shkurëzimi. Se përket formës parë, anulimi i martesës, është fjala në rastet kur martesa që në fillim është e pavlefshme. Gjithisht kur martesa është lidh, në ato raste kur kanë ekzistuar pengesat ligjore. Si shembull mund të përmendim, nëse personat kanë ose njëri prej tyre ka pas martesë të lidhur ligjërisht, do thotë konor me personin tjetër, dhe ndërkohë derisa ekziston martesa e parë lidhet konor të dytë. Do kjo është një pengesë ligjore që në këto raste shpallet martesa e pavlefshme. Apo nëse martesat lidhen mes personave të gjinisë gjakut, mes gjinisë krushis, mes kujdestarit dhe personit të vendin kujdesari, apo mes personit të adaptuar dhe adaptuesit. Sillen nëse martesa është lidhur në ndikimin e dhunës, kërcënimit, kanosjes apo edhe të mashtrimit. Do thotë në gjitha këto rastet martesa është nule apo inekzistente. Konsiderohet sikurse mos ishte lidhur fare. Ndërsa sa i përket formës dytë, që është përmes procedurës së zgjidhjes së martesës, gjithsesi shkurëzimit, martesa në momentin e lidhjes është e vlefshme, do të lidhet në pajtim me rregullat dhe dispozitat ligjore, mirë po ndërkohë, për shkak të ndryshimit të rrethonave që janë të llojshme, për shkak të keqësimit të raporteve mes bashkëshortëve, për shkak të tradhtisë bashkëtorë, për shkak të lënies në gjendje të mjerueshme të bashkëshortit, apo nuk e di se për të, bashkëshorti ka të drejtë të inicion procedurën me anë të padisë, apo mund të ta bëjnë edhe me propozim të përbashkët për zgjidhjen e martesës. Në rastin e dytë do thotë gjykata me akt gjykim bën zgjidhjen e martesës në rastet kur plotësohen kushtet e parapara ligjore për zgjidhjen e saj. Në ligjin mbi familjen, kërkesa për të shkurorzuar mund të bëhet me propozim të përbashkët kur palët bien dakord për prishjen e martesës, si dhe me ngritjen e padisë kur vetëm njëri nga bashkëshortët kërkon zgjidhjen e martesës. Drejtësia në Kosovë ka përcjellë një seancë të shkurorëzimit me propozim të përbashkët të dyja palëve. Trupi gjykues me dash 17/4/2013, pas shqyrtimit dhe administrimit të provave, në të njëjtën ditë mori dhe shpalli këtë aktgjykim. Zgjidhet me shkurorëzim martesa lidhur me datë 15/8/2000 në Prishtinë me numër endor 177, numri i referencës 177 në mes të Neim Naimit, i lindur me 6/6/1956 nga Iati Sedi dhe Ema Drita dhe Shkurte Jashari, i vajzërisë Hyseni, e lindur me 16/5/1955 nga Jati Hasan dhe Ema Hysnie, në bazë të nenit 68 të ligjit për familjen të Kosovës me marrëveshje. Secila palë i bashkë shpenzimet e veta procedurale. Kryetari i trupit gjykues Nehat Idrizi. Procedura e shkurorëzimit sipas gjyqtarit Idrizi bëhet në 4 etapa: tentim pajtimin, ndërmarrja e masave të përkohshme, shqyrtimin kryesor dhe në fund nxjerrja e aktgjykimit. Qytetarët e Kosovës kanë të drejtë të shtrojnë padi për shkurorëzim në 7 gjykata themelore, dhe kjo është rregulluar me ligjin e ri mbi gjykatat. Qytetarët po ashtu kanë të drejtë të ankohen ndaj aktgjykimit në gjykatën e apelit dhe në atë supreme. Gjatë procesit të shkurorëzimit, gjykata vendos edhe përndarjen e pasurisë mes çiftit. Krahas procedurës së shkurorëzimit, bashkëshortët nëse arrin marrëveshje lidhur me ndarjen e pasurisë së përbashkët, ata mund ta zgjidhin këtë çështje edhe në këtë procedurë. Por në praktik kryesisht këto çështje i zgjidhen procedurë kontestimore. Te ne, këto janë shumë raste tralla, kur në procedurën e shkurorëzimit zgjidhet çështja e pasurisë
përbashkët. Zakonisht o zonë kontest civil dhe në procedurën kontestimore i zgjidhin çështjet që i kanë lidhur me ndarjen e pasurisë përbashkët. Një pjesë e procedurës së shkurorzimit është edhe ndarja përkatësisht përcaktimi kujdestarisë së fëmijëve në procedurën e shkurorzimit. Gjykata ka problem që në rastet kur palët bashkëtorët kanë fëmijë, të vendos edhe për kujdestarinë, gjithsesi besimin, ruajtjen dhe edukimin e fëmijëve, si dhe alimentacionin apo ushqimin. Në rastet kur prindrit kanë fëmijë, gjykata me të njëjtin aktgjykim vendos edhe për besimin e tyre. Mirë po paraprakisht, para se të vendos, ne me një shkresë, me një kërkesë drejtohemi qendrës për punë sociale, kompetente që mbulon territorin e bashkëtorëve, që ata të zhvillojnë një seancë të tentim pajtimit mes bashkëtorëve, si dhe nëse ata vlerësojnë se nuk ka sukses këtë drejtim, ne kërkojmë që qendra për punë sociale, si institucioni specializuar në këto çështje, na dërgon mendimin se nëse vjen deri te ndarja, gjithsesi zgjidhja e martesës mes bashkëtorëve, cilët prej bashkëtorëve t'i besohen fëmijët. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për sonte. Ju mund na gjeni në drejtësia në Kosovë.com. Të gjithë ata që dëshirojnë të na shkruajnë, këtë mund ta bëjnë në kallxo.com. Në vazhdim ju lëmë rubrikën Policia. Dhe nga unë Petrit Kryeziu, deri të dielën e ardhshme, mos e shkelni ligjin.